Kënë zgjua këto ditë lajme me titullin Filan Fisteku dhe kaq para në favor, në ndihmë, në të mirë të njerëzve që janë dëmtuar nga Prometi, ka pas shumë lajme këto ditë, të kësaj natyre. Dhe ka qenë lajme të bukura, sepse ky është një gjest i bukur. Ti japësh, të dhurosh në rrethana të tilla, është një gjest i bukur. Mirë po, bukuria e gjestit në fjalë është lënduar shumë nga spektakulariteti, nga fakti që gjesti është hedhur për lajmë, është bërë pjesë e informacionit. Gjeste tila zakonisht bëhen në nështysa në motivime të brëndshme morale. Gjeste të tila bëhen për t'i garantuar vetës një loj kararit të caktuar të brëndshme. Një por, në këtë rast kam frikë se synimi është të gjë. Synimi është spektakulariteti. Synimi është të mos mbetën anonim. Mi po, gjestet tila të bukura, ku shoqërohen me anonimitetin, janë edhe më të bukura. Sepse vullnetarizmi në përgjësi, të dhurosh në përgjësi, është bukur kur shoqërohet me anonimitetin, kur nuk e dim se kush e dhuron dhe nga kush na vjen dhurata. Mi po, kjo gjë ka ndodhur me masën e madhe të dhuruesve, me ata që kanë pak dhe kanë dhuruar pak, mirë po të kesh pak dhe të dhurosh pak, kjo është sakrificë e madhe, sepse ti i ke dhuruar gati gjithë atë që kishe. Nësa të kesh shumë, siç kanë pasunarët shqiptarë, dhe këtu do ndalemi, dhe dhurosh një pjesë të vogël, një porcion të vogël pasurisë tënde, nuk ke bërë asgjë. Prandaj nuk ja vlen që ta spektakularizosh gjestin e bërë. Ju e dini, që një numër pasionarësh deklaruan dhe shuma të caktuara, 1 milion, 1 milion e gjysë, 2 milion, dhe është fjala për euro, është fjala për euro. Pra, ata e zgjidhin qesën, në impresionin e opinionit publik, në impresionin e shoqërisë shqiptare, në impresionin e shumë gazetarëve që kërkonin nga oligarkët, ky është termi me cilin ata njihen, të zgjidhin qesën e tyre. Ndoshta edhe në impresionin e qeverisë dhe të qeverive me cilin ata kanë bashkëpunuar. Ata më në fund e zgjidhin qesën dhe dhan shifër për cilat unë fola. Po unë kam frikë se gjitha kjo është një lojë. Është një frikë që do më lejoni ta shprehë. Mund të jetë një qasje mish stresi imja, por unë këtë frikë dua ta shpreh. Kam frikë se gjitha kjo është një lojë. Sepse ne deri tani jemi informuar mbi faktin që pasionarët shqiptar kanë deklaruar shumë të mëdha parash që ata i kanë derdhur apo kontributën në para kesh që ata i kanë dhënë. Ky ka qenë mesazhi. Ne po kam frikë se nuk është fjalë për para kesh. Nesër pas nesër, kur e gjithë kjo histori të mbyllet, ne do të marrim vesh që pasionarët shqiptar nuk kanë dhuruar para kesh. Prandaj është nevoja që ata na japin një dokument bankar sot, një shkresë ku të lexohet, ku të shkruhet qartë që Filan Fisteku ka derdhur në numrin e caktuar llogarisë 1 milion, 1 milion e gjysmë, 2 milion apo 3 milion apo ku diun se çfarë. Kjo gjë duhet bërë, sepse gjesti i tyre nuk duhet të jetë vetëm spektakolar, ata nuk duhet të jenë thjesht spektakolar, ata duhet të jenë edhe transparent. Ata duhet ta bëjnë këtë gjë. Dhe do jetë e turshme, do jetë pala çollëk, nëse nesër do na dalën dhe do na thonë që e gjitha kjo ishte kontribut në forma të tjera, jo në formën e parave kesh. Dhe gjithë kontributi jon ka arritur me vërtet 1 milion apo 2 milion apo 3 milion, por ka qenë shumatore e kontributeve që ne kemi dhënë, që ka qenë batanie, që ka qenë jastë, ka qenë dyshe, ka qenë jorgan, ka qenë mira litra naft, ka qenë një shtëpi e vogël atje, një shtëpi e vogël atje. Prandaj njerëz të tillë duhet ta deklarojnë qysh tani formën e kontributit që ata kanë dhënë, në mënyrë që spektakulariteti i gjestit të tyre të shoqërohet dhe me transparencën për cilën ne kemi nevojë. Ky ishte monologu im për sonte. Dhe tani, le të fillojmë.